Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Sot në emisionin tonë Argument kam ftuar analistin e problemeve të shqiptarëve të Maqedonisë, profesor Fezullah Abdullajin, për të diskutuar për ligjin e fundit për njohjen e gjuhës shqipe, miratuar në Parlamentin e Maqedonisë, e cila pritet të ketë edhe një raund tjetër, apo pritet të diskutohet edhe nga kryetari i shtetit, nga presidenti i Maqedonisë. Për të diskutuar për këtë ligj, për miratimin e tij, a është ky ligj një arritje e vërtet apo është një mjet i ndërmjetëm që u takon shqiptarëve si popull shtetformues në Maqedoni, po diskutojmë me zotin Fezullah. Zot Fezullah, mirë. Po bëhet shumë zhurmë pas miratimit të ligjit në Parlamentin Maqedonas se ligji i ri për gjuhën shqipe në Parlamentin Maqedonas, megjithatë nuk është quajtur ligji për gjuhën shqipe, është quajtur ligji për gjuhët e minoriteteve pak a shumë. Është një arritje e madhe, madje edhe kryeministri shqiptar e quajti arritje këtë se pa ndërhyrjen e Partisë Socialiste nuk do të ishte arritur. A është vërtet një arritje e madhe? Së pari, mirë është të përshëndesim një akt të këtij të miratuar nga në Parlamentit Maqedonisë, parasysh se bëhet pyetje për avancimin e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, pa krahas me atyre dhe avancimi i gjuhës shqipe. Tash duhet të dallojmë në së pari neve, a është bërë avancimi i gjuhës shqipe apo gjuha shqipe si gjuhë e dytë zyrtare? Këtë ne para ta sqarojmë, pastaj do shikojmë edhe gjëra të tjera. Në këtë rast, kur bëhet miratohet vetëm ligj, vetëm me ligj bëhet puna, atëherë është ajo avancimi ase, domethënë avancimi i gjuhës. A që ti si gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoni duhet patjetër bën ndryshime në kushtetutën e Maqedonisë. Ku në neni ku ekziston se gjuha zyrtare në Maqedoni është gjuha maqedoniste me shkrimin e saj Kirilicë, kurse gjuha e dytë duhet të jetë gjuha shqipe. Atëherë në themi që është si gjuhë zyrtare e dytë në Maqedoni. A në këtë rast, mbasi nuk bëhen ndryshime në kushtetutën e shtetit, atëherë themi se vetëm është bërë avancimi i gjuhës shqipe. E tash, deklarate që i kanë dhënë udhëheqësia e shtetit shqiptare dhe e Kosovës, ato të gjithë udhëheqësit zyrtarë që janë, se është një arritje e madhe, unë nuk do kisha thënë se është një arritje e madhe kjo, kur bëhet avancimi i gjuhës. Për arsye se në këtë rast shqiptarët janë si shtet formues në Maqedoni. Derisa janë si shtet formues në Maqedoni, atëherë nuk duhet të bëhet fjalë as pak për një mbritje në gjuhën e tyre. Ajo duhet automatikisht jetë gjuha e dytë në Maqedoni. Nëse bëj gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoni me kushte të ndrojë kushtetuta, atëherë do thoshim që është arritje e madhe. A në këtë rast unë nuk besoj se edhe nuk do kisha thënë se është një arritje e madhe. Se në këtë rast shqiptar duhet të ndjenjë në farë si inferiore në shtet. Kur themi inferior do të mirë neve mbritëm shumë gjëra e bëm gjuhë të dytë në Maqedoni, de facto nuk është, mendoj de jure se është, atëherë nuk mundet të thuaj se është një arritje shumë e madhe, nëse e përmendim edhe marrëveshjen e Ohrit që ishte. Kjo ndoshta është në arritjen të saj, po kurse si gjuhë e dytë zyrtare nuk është. Pra, që të bëshin ndryshimet kushtetuese duhet natyrisht edhe pjesëparja e VRMO të PNM-s. Duhet ndryshime kushte duhet me dojë mos pajtimet partisë opozitare që janë, që si parlamenti një vendim të tillë, e pastaj duhet atë vendim të parlamentit duhet ta pranojë kryetari i shtetit. Pra se kryetari i shtetit me ligj aty ka të drejtën në veto në çdo akt që sjell. E prandaj edhe me ligjin tash që miratuar i gjuhëve jo i gjuhës shqipe, po i gjuhëve që në Maqedonët, ne shqiptarët e quajmë të gjuhës shqipe, por jo i gjuhës shqipe, por i gjuhëve. Atëherë duhet patjetër kryetari i shtetit ta nënshkruajë. Ai ka të drejtë të nënshkruajë, a ka të drejtë edhe të mos e nënshkruajë, edhe ta rikthejë edhe një herë në parlament, ta shqyrtojë parlamenti e pastaj përsëri ta rivotojë. Po, herën e dytë me rivotimin e dytë i humbet e drejta e votos presidentit Ivanov. Po, sipas rregullave procedurale i humbet. Mirë po, ekzistojnë gjasa të se edhe juristët që japin informacione që e komentojnë në ligjin, japi sqarime të ndryshme. Nëse ai ka të drejtë përsëri në veto, në rastin e dytë po të rikthehet në parlament, atëherë kryetari i parlamentit tha ekzistojnë rrugë të ndryshme me anë të cilave neve
do ta pranojmë ligjin dhe mos kep pengesë nga ne kryetarit. Por në momentin tani si e situata, mendoj mos duhet edhe ju dorëzua kryetari të shtetit brenda 7 dita i ta japë mendimin e tij. E ta sipas disa analistëve që unë i dëgjoj një sot, ai duke se nuk do ta nënshkruaj, do ta rikthejë edhe një herë në rishqyrtim në parlament, ndoshta do kërkoj plosime të bëjë ndryshime që atyre nuk u pëlqejnë, ato t'i plosoj parlamenti e pasaj ta rivotoj edhe një herë me tepëricën e antarëve që janë në parlament. E atëherë ai të mundet të pranojë edhe të mundet bëhet implementimi i ligjit. Por çfarë parashikon ky ligj? A është ky ligj që i jep të drejtë shqiptarëve të përdorin në dokumentet zyrtare gjuhën shqipe në shkolla, në institucione, në spitale, në gjykata? Çfarë lejon ligji ashtu siç është miratuar? E tash ky ligj herën e parë duhet ta sqarojmë kujt i mundëson. Pra se ligji nuk është i definuar për vetëm për shqiptarët. Është i definuar për pakicat e tjera, grupet etnike ose si thuaç komsit e tjera që jetojnë në Maqedoni për përmirësimin, avancimin të gjuhëve të gjitha. E tash cila gjuhë fiton këtu më tepër? Fiton ajo gjuhë e cila ka më tepër përqindje të popullatës. Nëse në një vend janë shqiptarë mbi 20%, do përdoret aty. Nëse turqit janë mbi 20%, atëherë do përdoret turqishtja aty si gjuhë zyrtare. Do thot, ashtu e quajnë të definuar ata. Mirë po nga ana tjetër shqiptar për arsye se nuk na kanë në dorë ligji që ta shikojmë, që ta tregojmë mendimin tonë si është, ata thonë se është për shqiptarët ky ligj, për arsye se kudo që ka shumicë shqiptarët, ati do të bëhet implementimi i tij. Por e para është se ky duhet përdoret në gjitha institucione qendrore të shtetit që janë. Do thot, në parlament, gjitha aktet e parlamentit që do sillen duhet të jenë në dy gjuhë. Në maqedonisht duhet të jenë edhe në shqip, se shumë shqiptarët. Në gjyqësitë, të gjitha aktet që do të sjellë gjyqi duhet të jenë edhe në maqedonisht, duhet të jenë edhe në gjuhën shqipe. Duhet të jetë në polici simbolet të policisë, simbolet të ushtërisë, duhet të jenë në gjuhën, në flamurin, në flamuri kombëtar të Maqedonisë duhet të ketë simbolet asaj, por çështje në ushtëri që është, edhe në flamurin, aty duhet të pajtohet edhe Komisioni i Venecisë që është. Ata të japin mendimin e tyre, shikoj si mendojnë ata, nëse ata pajtojnë, atëherë do duhet edhe aty të përdoret. Do thot kudo administrata që është në gjuhën shqipe, kur shkon ndonjë përkatësi shqiptare në administratë mund t'i drejtojë lirisht në gjuhën shqipe, edhe përgjigje duhet i kthehet atij në gjuhën shqipe. Tash i bëhet pyetje ai që punon aty, nëse është maqedon, as di gjuhën, si do t'i përgjigjet ai kur ai s'po e merron vesh. E tash duhet ai të ketë aty përkthyes, do një që do ta përkthejë, ose ku janë kontakt më tepër shqiptar duhet të jetë shqiptar, ta mbajë atë puna shumë e rrallë. Por paraqiten edhe diçka probleme të tjera, pastaj cilët më vonë mund. Po mirë, këto probleme të tjera, këto janë probleme të zbatimit të ligjit. Ne akoma jemi në fazën e parë që është kaluar vetëm një ligj në parlament pa prezencën e opozitës. Me kundërshtinë e presidentit edhe me kundërshtinë e opozitës. Madje opozita po lëshon thirrje në shtyp se na e morën shtetin shqiptarët, kur vetë një pjesë e mirë makedonase kanë marrë pasaporta bullgare. E tash mos ndërrym ata ish problemi kresi tyre ata çfarë dolet bëjnë, por e kemi fjalën për ligjin, se ligji në këtë rast, në fazën fillestare që është, pa prezencën e opozitës, ai si i tillë ai u miratua edhe s'ka çfarë të ketë pengesa të tjera. Pengesën tash që mund ta bëj vetëm kryetari i shtetit. Pra si atë e thash pak në fillim, brenda ajo ju dorësua teksti atij shkruar nga kryetari i parlamentit edhe ai duhet ta nënshkruajë, ai e nënshkruajti, tash ju dorësua kryetari i shtetit, brenda 7 ditë kryetari i shtetit duhet të japë mendimin e tij edhe ta nënshkruajë atë. Nëse ai nuk e nënshkruan, ai përsëri dokument si i tij do t'i kthejt parlamentit e pas e parlamenti brenda 30 dite duhet ta rishikojë edhe një herë edhe pastaj ta rivotojë. E tash pyetja pa prezencën e opozitës. E tash opozita s'munde, por nëse ka kvorum që të mund të votohet ai, atëherë ata që janë prezent ata do ta votojnë atë.
E tash si do vendosi, si do me se edhe ajo duhet të pastrohet. Nëse kur do bëhet rivotimi për së dyti, a duhet patjetër të jetë apo jo, se dëgjova një analist të thoshte që me do e mos duhet jetë edhe opozita prezente, edhe atë 2/3 të opozitës të votojnë që të mundet të miratohet. Sa ka, nëse është me jo, quorum nëse të do thjeshtë. ashtu atëherë na nuk besoj që mundet të bëhet, ata nuk do pajtohen. Jo, Ja, e tash këta thonë kryetari i shtetit në një diskutim që ka patur në parlament, ai ka thënë se me këtë cënohet unitariteti i shtetit. Do të thotë nuk do të jetë unitar. Unitar ata kuptojnë se shteti është vetëm i etnisë maqedonase. Maqedonase. Ai është shtet unitar, e të gjitha të tjerë që janë aty janë pakica kombëtare, edhe ato duhet i përshtaten ligjeve që duhet i ketë shteti unitar. Edhe thot ai cënohet. Në këtë rast nuk cënohet, se nëse themi shqiptarët janë shtet formues në Maqedoni, atëherë automatikisht duhet edhe gjuha e tyre të jetë gjuhë zyrtare i shtetit. E tash primare është e para ajo që është me shumicë, e pastaj që vijnë pasërin të dytë shqiptarët, e pastaj ato të tjerat kuptojnë se gjuhët e tyre nuk mund të jenë gjuhë shtetërore si mund të jetë gjuha shqipe. Edhe s'ka përse të komentohet, që megjithë që disa Maqedon pajtohen me ata, disa nuk pajtohen, ata vetëm i frikojnë asaj që e humbasin atë që mendojnë që duan ta kenë. Po mirë, kjo është një ndarje mbi bazë të linjave partijake, apo është edhe mbi bazë të linjave nacionale, koncepti që kanë Maqedonasit për gjuhën shqipe më të avancuar sipas ligjit? Në Maqedoni ekzistojnë në 3 kriza që nuk janë zhdukur. Duken që janë zhdukura, nuk janë zhdukur ato. Kriza parlamentare, parlamenti është në krizë, derisa opozita nuk shkon, do të është krizë parlamenti. Kriza partijake, që janë përçarje fraksionet të siç po i përcjellim tash në parti shqiptare, edhe krizë qeveritare, se krizë partijake si jo krizë qeveritare, partit e zjadin se të rojë nga qeveri, tash qeveri ka problem, duhet të zënë vendin do kusht tjetër të tyre. E tash, këto kriza partijake sjellin probleme në masën e popullit. Atë krizë në masën e popullit, revolta ti shkakton partia opozitareve marose me madhja. Ata thonë që neve nuk jemi anti-shqiptar, a de facto janë. Se kretë populli reagon ata çfarë po u thuan. Ata edhe çfarë do ndodhte që në 27 prit kjo jemi shqiptar neve për ata, e dim që ata i shkaktuan krizën. E tash ata thonë le shkojnë nga para burgimi, le të shkojnë në shtëpi. Si do shkojnë para burgimit kur ata i bën ato që i bën. Do thotë kretë këto vinë në pas. Kishte prej popull bile kishte një qytetar tha, çfarë të duan gjuha le të sillin, ne nuk na pengon. Si të duan le të bëjnë, vetëm ne të rregullojnë kushtet që neve të ekzistojmë më mirë në shtet. Çfarë të duan le të bëjmë? Çfarë problemi pse mua gjuha thotë se shkruajnë në gjuhën shqipe ai flet atje, secili ka të drejtë gjuhën e tij thotë ta flasë. Po kjo është shumë racionale nga pikpamja. Jo, prandaj po them unë, kjo më së tepër krizë krijojnë në partitë. Kjo krizë partijake që ekziston në shtet, ka sjell edhe kriza të tjera sjell. Se po të ishin parti krejtësisht në rregull, unë besoj që nuk do kishte krizë nacionale atëherë. Atëherë nuk do bënin se atë çka u diktojnë partitë, atë populli po reagon. Populli nuk di se çfarë do bëjë. Ata reagojnë. Edhe pasi populli reagon. Zoti Fezullah, ndërpresim këtu për një pauzë publicitare, do të themi pas pak.